Te ti të kërkoj të fle, a një gotë të pim pak shoqëri, a më ofron? Unë vi nga larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më ofron? Do të vi një natë të trokas te ti, të kërkoj të fle, a një gotë të pim pak shoqëri, a më ofron? Unë vi nga larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më ofron? Një peisazh mahnitës, të cilin e kemi shijuar falë edhe rrugës së ndërtuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ndodhemi këtu në Qafshtam. Grupi realizues i emisionit Çfarë më ofron ka vendosur që të shkojë në pikën maksimale të Qafshtamës, të Parkut Kombëtar të Qafshtamës. Na ndiqni. Çfarë më ofron? Koli dhe Mari. Ndodhemi në fshatin Cudhi, në pikën maksimale të vargmalit të Skënderbeut. Këtu po dëgjojmë një qen që ngret. Le ta provojmë për herë të parë këtu në fshatin Cudhi. Ta provojmë një herë të hyjmë kështu si pa leje? Që ka një fëmijë i vogël. Zemra, kë ke në shpi? A ke njeri në shpi? Nëno, mirëdita! Si e kaloni, përshëndetje! Mirë se u gjetëm! Ne jemi nga televizioni shqiptar, nëno. Nga emisioni Çfarë më ofron. Kemi ardhur të gjejmë një mik, kemi ardhur të gjejmë dikë. Kush na pret, kush na ofron diçka këtu në fshatin Cudhi? Të këtu ka qenë gjithherë mirë pritëse, shpaj pritëse. Shpaj pritëse? Po, kena qenë gjithherë, sofre e madhe. Me ta ditën e para, se të shte kanë rrugën çdo gjë. Te shpaja, do na po, prisni? Po, më së të vini, më së të vini. Hajdeni, hajdeni edhe. Nëno, po si e kaloni këtë aja? Vetëm me fukarellik shumë, në në gjendë. Të gjithë janë të larguar? E goci, e i kam tonë në Shqipëri, kënë tonë vetëm një kam një të Jetoj me djalë të vogël, pra me të funit, se na si të ditë e kina me të funit, i rrasme, i rrasme, i martoj me në atëherë mrapa në fund. Që keni vetëm me të kimetit, me atë të voglit. Po, të funit, të voglit. Këtu çfarë ka qenë nëno, se pash diçka që kishte një strukturë po, këtu shumë, çfarë ka qenë këtu? Këtu ka qenë repart ushtarak. Ka qenë repart ushtarak? Repart ushtarak, e në pri repart ushtarak dhe mund kooperativa, e boni zyra të herë pra. Dhe tani jetoni ju këtu? Po. Po ky fshat nga vjen, se mua më çudit tani si emër. Emri i fshatit se si ka si këto i thonë Culli Zalla. Culli Zalla? Culli Zalla. Zalli domethënë. Po, Culli mhm. Zalla. Ndërsa në fakt si origjinë, si mes, si janë. Ke thonë, ke thonë vjetrit, kanë pas thonë, si thonë, janë pri Shkodre. Prej Shkodre? Pri Shkodre, ja, Shkodran. Po kështu erë në zonë vend të qysh në të kohë, ma si. Kun... Brez mas brezi, vdis gjo se çfarë kohe, vallahi, unë këma nunë se këto ka 50 vjetë, po. Çfarë tradita është ka? Po, shumë tradita këna qenë, fjala vje, kur vite e mi, kur nuk e qiqim pa bukë, nuk e qiqim pa kafe. Kur ishte vakti kafes, vak është dhe vak në për bukë i lutshim. Na e kina traditë si me hasë në rrugët i thu, si e kalove, a? Si e kalove, i thojnë, pa njoh pa ditë. E në unë ju s'u njoh, po, dru, të se ta njoh njerin për herë të parë, për shembull në shumë kënaqësi kur të him zemër, e di. Na flisi pak sa për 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 fëmijët tuaj. Po, fëmijët e mi qështu pra, foli zoti të ufe i rrajta me hall. Një herë në kooperativë, në kohën e regjimit Enver Hoxhës. Ju keni pas punuar në kooperativë? Po, kooperativë, kooperativë. Ka qenë e vështirë për ju të rrisnit me Po, vallahi na vështirë e kishim se një herë do të vishim të bëshim me harë, do të vishim E do të lashin e do të shtashin kalamajt se s'u qyshim në pistë në natën e kena pas bo ditë. Të ndihmonte burri apo vetëm ti? Vëllai burri s'nimojte atëherë s'ka qenë kohë me na me na nimu burrat. Se ti në nimën, se i nimën, se të shumë. Atëherë je vëllai. Gjastë kalamoni. Po ashtu ishte zakoni apo me që se ishte burrë? Ishte zakoni, ishte me zakoni atëherë. Unë kishe gocën fëmijën e bërë dy vjeç e, e si bëzojte i herë, nuk i, nuk i fliste i herë për shembull me fol, me ta nuk i fliste. I thoshe unë, ha sa jote ja. I thoshe unë, i thoshe joti është, i thoshe mërti. Burrë, më. Po pse ndodhte kjo? Po pse ndodhte pra, po mbrapa, gjithnjë mbrapa, se ishte fëmijë e vet, e dojte me shpirtit, po i vite turp. Mu plaku ka nja 5 vjetë se më kanë të. La nja dy baba këtu, në ato i matova, për trajtin e rrit me halle. Të shtej kush ka, kush ka mund me pnu, me jetu, Mirë janë, gjithë kush më shpajt veta, gjithë Gëzuar, mirë se u gjetëm, me shëndet kryesisht. Hajde, gëzuar është gjithë, gëzuar në të Gëzuar, gëzuar dhe juve. Po që fat mira, martua, pa martua, s'vini, u atë fat i marë. Ju lumtë goja, ju lumtë goja, dashur, ju lumtë goja. Nëna, kalofshi mirë, me shëndet. Mirë, shëndetin, takimi, edhe mirë. Edhe me lumturi, dëgjofshim. Mirë dëgjofshim. Mirë se të veni sa herë luni dhe. Faleminderit e dashur. Anila, zemër, paçim. Hajde. Çfarë më ofron? Opa, që nga një zonja atje. E vetëm se distancat e shumë të largëta këtu. Përshëndetje! Hajde mrena, thot. Hajde mrena? Mrena. Hajde. Mirë se u gjetëm. Si e kaloni këte nga fshati të Sudhi? Mirë. Mirë? Unë jam Edi, Koli dhe Mari. Jemi nga emisioni Çfarë më ofron nga televizioni shqiptar. Po. Ne kemi ardhur të shohim miq të rinj, të njohim mikpritjen, zakonet si keni këte nga fshati. Po, zakonet, që të them unë, unë jam shumë e re për këto zakonet e vjetra, po. Hajde të bisedojmë, kë keni në shtëpi? Vetëm jam sot. Jeni vetëm sot, e? Po. Po ku janë prindët, ku janë njerëzit e shtëpisë? Po kanë një punë e kështu. Çfarë pune, me çfarë merren? Kryesisht. Babin e kam polic, domethënë. Që ka polic? Po. Ndërsa mamin kështu shtëpiake, po ka shku, domethënë, te njerëzit e vet. Super. Jemi ulur poshtë hudhrës. Po. Kjo është shtëpi e re, zakonisht kur kur ndërtohen shtëpiat e reja vendoset hudhra. Po. Si keni është traditë këtu apo është? Është traditë për me prish syrin e keq, thonë, të vjetrit. Ka pas sy të keq këtu? Po, ka, zakonisht, nuk është se s'ka. Ju vetë jeni e fejuar, e martuar? Jo, beqare. Jam në gjimnaz. A, jeni në gjimnaz? Po, jam në vitin e tretë, domethënë, hy këtë vit. Në vitin e tretë ku? Në, në Krujë? Në Krujë, në Krujë. Në Krujë. Uh -huh. Po, të kaq. Më pas ça do bëni, ça mendoni të po, të vazhdoni? Të shohim, ku di ça del. Babi ça thotë, jo police besoj, jo? Po, edhe police keq do ishte. Nuk është, është keq. Kur imagjinon si, si veshje, si rrobë. Babi është autoritar? Si është babi? Jo, jo, është me kohën. Ku i keni më mirë, e keni me babin apo me mamin? Me babin. Mami, normal si gjithë mama, domethënë. Ça traditash di kështu kryesisht nga ky vend? Po s'është kanë ngel ato traditat e vjetra për me i prit në atë lloj mënyre si Ju kanë treguar prindërit për shembull ose gjyshi, gjyshja? Po, na kanë treguar traditë thonë se kur vinte një mik, uh -huh. uh, të paktën uh, as gratë dhe kalamajt nuk duhet rrinin aty. Po, kështu. Vetëm te sofra e burrave. Vetëm te po, vetëm te sofra e burrave dhe mund të rrinte i zoti i shtëpisë me të, burri. Ju jeni vajzë e vetme apo keni ndonjë motër apo? Kam uh, vetëm një vëlla. Po vllai jeton po këtu? Po, këtu rri domethënë. Edhe vllai është shtëpiak, ka ikur bashkë me maman. Jo, jo, është në punë domethënë, është më i madh, është 22 vjeç, bën sot. U, bëka sot. 22 vjeç. Paskemi qëlluar fiks. Po mi çfarë nxjerrni zakonisht për miqtë kur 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 vllai bën ka ditëlindjen? Po. Tashi s'është se jemi përgatitur tashi mëngjes, po në darkë, domethënë. Edhe 100 vllai. E po, gëzuar. Vllai si ka emrin? Bledi. Bledi. Edhe 100 vllait, një jetë të lumtur, të bukur. Faleminderit. Gëzuar. Faleminderit, gëzuar. Faleminderit. Okej. E lezetshme, ë? Po. Është e lezetshme, po është e lezetshme. Atëre, suksese. Faleminderit. Gjithë mirat, edhe inshallah u bëfshi babi atëre. Edhe vllait, edhe 100 nga ana tonë. Faleminderit. Kalofshi mirë. Hej, ky gardh është, ë? Distancat janë të largëta, besoj se do ngjiremi, futemi. Ej, la derën hapur. Mirëdita! Që ka një persona? Si ja kaloni, punë e mbarë? Ne jemi nga televizioni shqiptar, nga emisioni Çfarë më ofron. Këta kolegët e mi, Mari edhe Koli. Çfarë, çfarë po bëhet tu? Tu përgatitet Si ja kaloni? Mirë, mirë. Si jete i? Kush, kush është zonja? Ja, nëna është ajo. Nëna? Zonja e ti është ajo? Edhe bashkëshorte, gruaja. Po. Këto janë fasulet e baçes tuaj tani? Po, nëne, po. Ë? Po. Baçe jonë, ka bo Sa, fasul. sa nxjerr, sa, sa fasule keni, si, si keni? Mirë kena, mirë kena. Jo, jo fasulet, nuk pyeta si keni fasulet. Baçen pra. Pyeta sa baçe, sa keni, sa fasule nxjerr nga baçja tuaj. Baçe është dylym baçe. Një dylym. Po, fasule mund të marrë një 20 kile, drusë sa po 20 kile. Po këto tani kanë sezonin e vjeljes apo jo? Po, po, të shtej, e kanë. Me këtë kohë. Në këtë kohë. Tani si bëhet? Kjo merret bishtaku, bishtaku merret, Bishtaja. aha, bishtaja. E ne merren kokrat kur të thahet. Po ju hidhni direkt kështu bishtaja këtu. Po, pra, po Nuk do i hapni. thahet. A do thahen këto, thahen në Do diell. thahet. Atëre, Ha. këto merren, Po. shkulen, Po, grumbullohen së bashku, po. ndihmon ë, nusja, Po, ndihmoni gjithë ju. familja. Bash- Sa familje të kem, 4, 5, 6. Po, A se po ndihmoj edhe unë. Ju me çfarë merreni kryesisht? Merreni me me fasule, çfarë keni tjera Jo, në bahçe? krejt i kina. Me fasule, me veca, me... Veca? Po. Veca po speca? Speca, Speca! tranguj, Tranguj! ha? Petna, nuk vejmë, kakamajt. Këto i përdorni ju për përdorim personal, Ha, ha. vetëm për familje. A vetëm për familje, për shitje jo, vallai se s'bojnë. Ore, po ti do punosh apo i keni zakonet shu ju në fshat? Që punoj vetëm Jo, gratë. jo, vallai se duka shen. Po duhet ke ju. E mban vetëm graria. Burrat në nije rrinë e kuvendojnë, pika që s'u bie se nga gratë rrojnë. Zemra po ti mban gishin në gojë? Je për djep? Je të djepi? Grem. Hajde të lungun çik, Edi. Si ke emrin ti? Angela. Angela. E gëzofsh emrin zemra. Ha, fol, Haxhi, fol, se kanë Sa vjeç je ti, ja? 6. 6 vjeç. Gëzofsh emrin, më shumë. Po s'ke dalë të luash me shoqet ti? Apo si? Rri me nënën këtu. Vesh më dalë, vesh më Po viti tjetër do më shkon në shkollë ti. Po. Po nuk nuk është ajo çanta, çantën e ke provuar, ta kam bërë gjithë çantën ta? Apo çanta është e madhe sa ty? Ë? Do ta zgjidhi vetë çantën. Ti rani. Angela, zemra e vogël. Koli, Mari dhe unë. Të urojmë shumë suksese zemra. Faleminderit. U bëfsh çfarë të duash ti? Çfarë do të bësh ti? Mësuesa, doktoresha, Oh. gazetara. Hm, Fole. Shokin të e Mirë, bravo. Po të djepi ka lindur këtu apo? Këtu ka pas lindur? Ky dje, në gjëte. Është rritur, si ta thua, se ju lindur. Ky djepi është jati. Oh, Ka qenë Ja ti. Ja ditë madhit aty që rria Po, shkamës? saj. Që ka ka një tjetër që ti. Ua! Aha. Sa sa vjeç është Shuni? Ai, sa vjeç i reku, dy Sa vjeç je ti mu? Sa? 44. E po më shumë, 144. Ka do të Dhe mbesa- shumë nanën apo mamin dhe babin? Mm, Gjithi do. Bravo. Muna, muna shif kështu ja. Shko puno këtu ja, apo të punojnë gratë këtu. Hajde, Ë? do, do pim një gotë rakie para se Po le këto gotat e rakisë, shko puno aty fasulet e. Hajde në disa Hajde gëzuar, mi së Kjo shtëpi ka qenë den e babaden mikpritës për gjithë dashamirët edhe miqtë. Ka qenë shtëpia e parë në këtë fshat si ka prit Dibrën, Burrelin, Krujin, Hajde Burim, edhe partizan, edhe e me radhë gjithë. Edhe shtëpi bujare. Hajde gëzuar. Gëzuar, gëzuar mi së gjeta. Gëzuar dhe ju. Po mirë, nga ishin zotëria juaj? Zotëria ime ka qenë duke ruajtur lopët, çopen, edhe duke prerë sa dru me çunat e djalit për t'i rezervu për dimën sepse bje borë. E presi pastaj dhe i bëjnë gati. Po mirë, me çaj mblidhe, me mushka? Ken, Jo, me krah, Me krah? me krah. E pres tu dru të gjatë dhe me krah e bi në shtëpi. Po nuk ekziston, nuk ka mushk, nuk ka dhe Po, ngomar, dhe unë gjë. s'kam. Tu? Unë s'kam. Fshati ka, po s'kemi, nuk kemi tarna që me, me Po sa dru mblidhni, a nuk është e vështirë me mbledh dru dhe me, me hidh në E, kurriz? e vështirë është, po s'kena çfarë me bo. Dimni është i vështirë, do se dimni nuk lëviz. Kur bjer borë këtu, s'mund desh me pre dru, se e bllokon. E po, mirë mbetshi atëra. Kalofshi mirë. Zonë të mira. Jeni nonë e lezetshme, e mrekullueshme. Faleminderit shumë. Hajde rrugë, rrugë. I zoti shtëpis. Hajde rrugë në bar, kënaqësi, Falënderime. e të mirarshi. Për ne kënaqësi, në hapësit, televizioni juaj kur vini, bona i çik ma çkafe se sa që mund t'jemi. Mirë të gjetë. Hajde Hajde, mirarshi. kalofshi mirë. Rrugë në bar. Faleminderit, faleminderit. Hajde puna mbar juve. Para pace. Po rregulloni gardhin, ha? Ja, pa e gatishim i qik. E fort, me shëndet. A jeni fort? Mirë. A mbajni? Mirë, mirë, mirë. Me shëndet si Mirë jeni. për kalojmë. A jeni mirë ju? Mirë, mirë, Shtëpia mirë, mirë jeni. mirë jemi. Faleminderit. I dashur, ne jemi nga emisioni Çfarë më ofron nga televizioni shqiptar. Po. A doni të ndihmojmë këtu? Jo, më jo, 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 tu punu Ë? vetë, jemi tu punu vetë, jemi tu Po punu çfarë të punu vetë? Hajde të ndihmojmë. Jo, Hajde. mo, jo, jo, jo. Hajde sistemojmë këtë Po, gardhin. hajde ta sistemojmë i qik ma. Këtë e keni marrë jetën, e keni blerë jetën. Po, po, kena ble. E ta vendosi komplet të gjithë gardhin. Po Po. pse kështu? Pse me këto me rrjeta kështu? Po me re- me me rreteli, ajo është e pavdekshme. Rreteli është e pavdekshme. Kalo këto gjatë, Po kalo pam një. që ishin gjatë gjithë rrugës ishin kështu prej prej druri. Të vendosur Druni, aty. po druni, druni. Ah, kalon. se është më E, Druni hik shpejt. Po Po që gjithsesi rreta është më kalon fshatçe, është më Rreta bukur. kalon një një she- një 100 vjetë, një 100 vjet. Një shekull robi. Këtë era fshati si ja kaloni ju? Mirë ka fshati, mirë, mirë. mirë. Çfarë bëhet e? Këtu bëhet, bëhet tash na ka ditë i rrugë, rruga është bë mirë, sepse u gjallëru edhe robi, se ka qenë shumë keq. Linde femna vdiqte fëmija në rrugë. Se s'ka pas rrugë, me shku në spital. Tash rruga bë shumë mirë. Këtu ka qenë një ko, një vend i mirë, edhe është vend i mirë. Ai si ai si punon, ka. Ai si s'punon nuk ka. Ju keni domethënë. Po, si të punoj ka. Si të punoj ka. Kam dalë në pension, jam mirë, mirë. Jam nak më mirë, mirë. Mos po e çajmë këtë rrugën e re. Po, na ke vija bardhë atu, është e imja. Vija bardhë është e qeverisë. Domethënë, andej A është ka- a ka qeverisë. bu- Jo, jo, do ta Kjo mbrojmë, është do ta mbrojmë ata. Do ta mbrojmë. Kjo tani për çfarë përdoret? Kjo këtë hapët këtë gropën. Leva. Hap gërgopën aty, leva. Edhe pastaj vendosin ato si quhen këto. Pionët, çfarë çfarë janë Po. këto? E, ajo varrea, varrea. Vendosin me varre. Hajde të bëjmë ndihmë me varre. Hajde, hajde të hapim një nga këto gropat. Ku ku duhet të hapur? Kjo është pjesa e çekiçit. Po, Kjo është pjesa e Vesëm vesëm bie dorës atë. Shkoj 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 në spital. Burri vetëm. Prisi, mbajnë aty. Aha, sa bukur. Ja do bëjmë një gjë tjetër. Prit, prit. Ja, kjo është më e mirë. Po, është fiks. Kjo është më e mirë. Po është fiks për të hapur këto apo jo? Aha. Ja ça bën gjyshi. Ja, Opa, Ja. më fal. ja s'ka gjë. Nuk ka gjë. Edhe puna e madhe se po them dorën sot në ples njerëz, jo s'ka. A thyva vetë, mo? O, sa mirë agurje ti. Ë? O! Këto janë kumllat e zonës, ha? Ah, Kam dëgjuar që mbahen të mira këto. Janë të mira po kush janë pjek hala? Po se plek ala këto. Hala se pjek. Gjo, neve ne jemi të emisionit çfarë më ofron, po i morëm kështu direkt si si të paftuar, ë? Mos mër burr, për, për, për robin është bë kjo. E ka tu për robin. Do marrë. Ka shtëpia aty. Mhm. Për 10 ditë piqet kjo. Edhe po raki. Po në raki. Si keni rakin këtë të kumbullës ju? Po, rakia shumë e mirë. Shumë e mirë, rakia e mirë. Ma ma e mirë rakia thanës. Do nga këtu mbani lopën, a? Po. Po mi nuk keni dhi vish dhe një, vetëm lopë keni? Edhe dhi, edhe dhi, edhe dhi. Sa dhi keni? 5 dhi. Ka gjitha, ja prit, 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 prit. Vathore, a si quhet vathore? E po sa jurë që që i ka, mashallah. Mashallah. Shqipe. Ah, ha, ju shiko. Po këto që tha? Ka vathore, quhet vathore. Vathore? Vathore. Si janë këto të shne? Dhe unë edhe parë që po Racë e mirë. Që race, janë race vendase këto që? Jo, janë të jashtëm. Po realisht me qumshin si janë? Janë më të mirë? Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Mashallah, mashallah, mashallah. I ke vënë emër? Ah, Vathore. Vathoria. Vathoria. Ja, nga Vathoria. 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 Po tjera i ke vënë emër? Ë, Apo këte keni të preferuari? Pa, pa. Është i vockël. I vockël, i vockël. I vockël. E me, qa ke perdi? I. Këtu zakonisht janë, qa është kjo? Ja, femën, femën. Femën? E, djale, djale, moshë. Hajde bre këtu ti. Djale, djale. Hajde këtu. Oh. Oh. Po mirë, djalin tani ke vënë të kuqe, I kam vu shambi të kuqe. Po pse? Ha veshin këtë, ha veshin, ja. Ta veshin. Po ta veshin. Hajde çik veshin. Jo, jo fort, ë? Jo fort, jo fort, jo fort. Gjosë të nalesh pa vesh, kjo është puna. Aja janë të mira bela. Edhe janë të pastra. Janë shumë të pastra. Po i pse me të kuqe tani, sa Po i kam vu se janë dy, janë tre shyta. Edhe nuk jepen dum sa moshkull e femën. Edhe janë vathorë, shej, ja. Është i vathorki. Vetëm një ka. Vetëm një. Po pse dy do më ka femra? Femra dy, moshkulli një. Po, shi pse është interesante. Sa interesante. Hajde zemra vogël, ik. Ik të Ik mbadhe tani. Ik. Çek. Ta lum dora. Ha? Brava. Ta pëlqen? Brava, shumë mirë. Babaxhan. Rrugën mbarë, u gjofsha të mirën. Miru pafshim. Zemra vogël, po mirë. Si quhesh? Kalofshi mirë. E doni? Toni, Toni, Hajde, Toni. Kalofshi mirë, ky ishte nipi, ë? Nipi. Hajde, kalofshi mirë, faleminderit e mira. Me të mira. Rrugën mbarë. Me të mira dhe juve. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Faleminderit për kumbulla. Ka gja u boftë mirë. Oj, zoti shpis! A prisni miq? Dëgjoja dy zëra, po? Oj, zoti shpis! A prisni miq? Si e kaloni? Mirë se u gjetëm. A prisni miq ju? Nga televizioni shqiptar, çfarë më ofron? Çfarë është? Nxehtë. Nxehtë. Sa gardh i bukur? Gardh i bukur, por zotëria se se na u duk kështu që e meriton një farja. Unë vi nga larg, dua të të njoh Më trego më shumë, hape veten ti Jo nuk është vonë Çfarë më ofron? Ndodhemi në një nga pikat dominuese të Qafshtamës, të këtij parku i cili kap një sipërfaqe për rreth 20 kilometra katror dhe i emërtuar si park kombëtar në vitin 1966. Atje tej është qyteti i Burrelit, ndërsa pas kemi lënë Krujën, ku ndodhemi pothuajse rreth 25 kilometra nga Kruja. Është një vend përrallor mahnitës. Çfarë më ofron? O, punë e mbarë. Në paçi. Si e kaloni? Mirë. Si e kaloni ju? Kemi. Ne ju erdhëm në fakt këtu si vizitor. Po. Ju po vinit. Nga po vinit? Po vim nga poshtë, po marrim një furnizim poshtë. Ça, ça furnizimi? Po shikoj një furnizim këtu. Ja, po çanta të vogla. E çanta aty? Ka çanta aty. Ça ka çanta? Çanta djathë, gjëra të vogla, domate. Me çfarë merreni ju? Ne merremi me bagëti. Me bagëti? Po. I keni stanin tutje? Po, ja këtu. Sa kokë dhen keni? 300 kokë. Sapo e pash, sapo të pash me kal? Po. Menduam bëjmë një xhiro? Patjetër. Si bën ecë vetë, po, dikur. Patjetër. E, kali nuk ka emër, a? Jo, dhe s'ka emër. Si t'i thrasim, si... Thriti Bardhi. Bardhi? Po, Bardhi. Hajde Bardhi, ho! Edhe Bardhi para, para nashit. Do të vijë një natë të trokas te ti Të kërkoj të fle A një gotë të pim Pak shoqëri A më ofron Unë vi nga larg dua të të njoh Më trego më shumë Hape veten ti Jo nuk është vonë Çfarë më ofron? Unë vi nga larg dua të të njoh Më trego më shumë Hape veten ti Jo nuk është vonë Çfarë më ofron? Përshëndetje Qafshtama! Hajde, hajde. Dhe që ukë që është për të marrë shembull, a? Po ne nuk do të dorëzohemi. Këtu dera është hapur, po ta provojmë, mbase ka dhe një qen. Mari, do futesh ti? Të thrasim se nuk është etike. Mirdita! Opa, erdhi iku. A ka njeri këtu? Shko provojmë tutje? Po. Mm. Mos na dalë ndonjë qen. A ka njeri këtu? Ka njeri këtu në shtëpi? A ka njeri këtu? E këta i zuri gjumi apo? Ose nuk duam të dalim. Hajde provojmë mos dalim që këtu. A ka njeri në shtëpi? Këtu dhe kanë nderur, jo për gjë. Kanë nderur rroba. Që edhe një këmish nate. Po ti këtu? Ke shpi këtu? Jo. Si jo? Ku ke shpinë ti? Aty na. Po këtu, po ça erdhe këtu? Era me tufon, nuk ka njeri aty, ka A, këtu s'ka njeri, kanë ik, gjithë. Po. Na dëgjove që po thërrisnim. Ah. Po. Mirë, hajde, hajde ikim te shpia jote, hajde na tregosh çik shpinë tate. Prit, prit, mos ik shpejt, mos ik shpejt. Prit presim me xhaxhin e tetën këtu. Na doli gjuha. A ça shpi e bukur. Që se gjetëm? Si e kaloni, mirë se gjetëm. Na doli, na doli gjuha që është e sipër. Se si ngjitën njëri nuk e di. Si e kaloni, zoti shpis? A je mirë. Si e kaloni, mirë? Ne jemi nga televizioni shqiptar, nga emisioni çfarë më ofron. Bjeri ka tavolina të trajnë. Tavolinë direkt? Ha. E, shpi shumë, shumë e bukur, shumë vendosura me gur, me këto. Mirë, mirë. Ha? Mirë është. Janë vjetra? Mirë fashtoj, ka 200 vjeçare. 200 vjeçare këto shpia? Po. Po mirë, rruga është po 200 vjeçare kjo? Që na i nxori llapën jashtë? Rruga mund të jetë një 90 vjeçare. 90 vjeçare? Po. Me çfarë më janë, se u pash më atë, ajo është e bledhë apo ja? E bledhë. Hm? E bledhë. Jeni sezonit tani normalisht nxjerrjes. Po, do me i pa blerë. I shkojmë 2 minuta kosheret? Sa kanë, si kanë? Atë lumë. E largoj mizën nga karniza, mm ja për shembull e largoj këta kështu e shkos, kështu, mm edhe shkoj e vel. Ta e kam bo këtë velje unë. S'kam qejf vel mo kësaj. Sa mjaltë nxirrni kështu kryesisht? Merr 10 kg për copë. Bravo. Po pastaj çfarë i bëni, e shisni, çfarë apo e marrni për vete? Ma për sa për vete edhe edhe tregtim. E po mirë se gjetëm këtu. Mirë se erdhëm. Sa fëmijë keni se po i shikoj kështu të shpërndar. Sa në këte, gjoku del dhe dikush domethënë dalin për këto dritaret. Jena dy familjarë këtu mm -hmm. dhe kam gruan dhe katër kalamajt. T'ju rrojnë, t'ju rrojnë, t'ju rrojnë, t'ju rrojnë. Kalamajt nga sa janë? Ky është djali? Ja, djali i tij. Ky është komshiut. Po i komshiut tim. Mhm. Të madhin e kam 22 vjeç, tjetrin 18, vajzën 17, tjetrën 12. Po jetoni gjithë në këtu në fshat apo jo? Nuk ka, s'është askush në Tiranë ose diku tjetër? Jo, I jo. larguar? Nuk janë të larguar. Këto shtëpiat më thatë që janë 200 vjeçare, kështu tepër të lashta. Kush ka banuar këtu? Gjyshit, mas gjyshit jena t'i trashëgimu ne, se gjyshit kanë vdek dëshirë dhe i trashëgimi ne. Dhe sa ka pas banor kjo komplet? Këtu kanë qenë 60 familje. 60 familje. 60 familje. Sot pam shtëpia tek këtu, tek këtu kishte dhe një Shumë janë largu nga pasoja që s'kan pas të ardhur dhe kanë ikë. Hajde, mirë se erdhët. Hajde, mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Gëzuar, Gëzuar. jam shëngo. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Mirë se u gjetëm këtu. Se erdhët. Da provojmë në pak mjalt. Mjalt? Pse jo? Dakor do jemi. Po nuse, ja na bjen ai pjate i shishe kat. Është tu bë kafen. Mirë, bëje kafe. Po mirë, ma shpjegoni që këto, pse, pse femrat ose gratë ose gocat e vogla rrinë nëpër shtëpia dhe nuk dalin jashtë? Tak, sa nxjerrin kokën kështu ikin futen brenda atje. Po s'po e kuptoj, do më dalin nga një dritare te dritare tjetër, pastaj Po. dalin te ballkoni, pastaj dalin këtej. Tash i tem fëmijë fshati, nuk jem pa me pa rëp. Je, rëp kam pa këta. Kam pa rëp ta, po nuk kam pa komra kështu gjona. Ah, është edhe parë domethënë që vim nga nga Jeni era televizioni parë shqiptar. që vini ju. Me kamera nuk ju kanë ardhur, në rregull. Kështu njerëz të tjerë ju kanë ardhur, Jo, as- turistë asnjë ose problem. Jo, problem. njerëz të Këtu tjerë. vinë vetëm kur kanë hall votash. Po, fiks. Që thotë deputet më të mirë se këta s'ka Shqipnia. Po mirë, më shumë bukur. hallë Morën bukur. votën, s'shifen me se. Po goca s'do uleni këtu? Hm? Hajde ke baba uli. Ke baba, janë të dyja gocat tuaja? Ja, ja, njëna është e gjajqe. A, njësoj si çuni këtu. Po, po. Po në shkollë jeni? Po. Po këtu në fshat si ju duket jeta? Ë? Mirë. Si mirë, mirë, një kohë si shumë mirë. Thoni pa më shumë, ça boni në mëngjes, kur zgjoheni në mëngjes, e ça boni, e si, si është fshati e? Do ta ndrojmë fshatin me qytetin? Do vini në qytet, çfarë do bëni këtu? Apo do rrini këtu në fshat? Si ndihmoni babin, mamin? Ama më folë bi. Lajmë shpinë, Lani shtëpinë? Mhm. lajmë enë. Zonjë, po, po ju, po rini aty te dera? Po marrin derën? Apo zonja sa si e kanë këtu? Zonja si kanë kështu? Ë, nuk pranojnë një tavolinë me burra apo? Po ja më ulu. Ë? Merr ta karrikën atje të ulu. Hajde në uluni. Hajde Ta sa shkari kush jo, jeni. janë rëp si tej. Qa po shë për në. Ulu të. Çfarë kemi pas punu? Punë fshati gjithmonë, gjithherë. Punë fshati. Po. Po me zotëri këtu me me fshatarin këtu si jeni njohur dikur? Si na s'kina pas qenë ashtu po atëherë, na kam pas shirbish kur kina pas Me po- mblesëri? Po. Po kush ju njohu? Me ndërhyrës. Kush ju Me njohu? Kush shkejas. ju ndërhyrësi? Që keni nxjerrë këta kalamajt më gugushëm. Ë? Kanë vdek ata. Po mirë atëherë çfarë i bëhesh këtij shkesit, si quhesh ky ndërhyrësi? I bie këpucë çfarë i bënin atëherë? Se kanë qenë nga disa kohë kështu. Kanë qenë disa kohë, i dike ma, i dike ma mirë se unë. Këpucë nuk e se i blejnë, çfarë çfarë i bënin? Këpucë, këpucë. Çfarë këpucë i blejnë? I blej këpucë? Kishte qenë femër, çfarë ishte? Gra, grua ishte? Ja, ja, Çfarë ishte? burrë, se nuk ishin gratë burrë. për shkejas. Me të mburra? Po, Këpucë burrash i blet atëherë, ha? po. Burri. Ai gëzohet. Po si blehet shkuesit ku zgrosh? Atëherë, mirupafshim, Mirupafshim, me të mira. ndera qoftë. Mirupafshim zonjë, me të mira. Mirupafshim. E suksese. Mirupafshim. Ta bësh çdo ditë këtë rrugë është e tmerrshme. Përshëndetje. Ju të gjetëm. Se kaloni jo? Në televizionin shqiptar jemi. Nga emisioni çfarë më thonë? Zotëri si quheshit? Besim Hysa. Besimi. Po. Gëzuar Besim. Hajde pra. E po mirë se u gjetëm. Mirë se erdhe. Si ka zakoni këtu? Mirë se gjetëm the, taman edhe unë thash mirë se erdhe taman si burrat. si burrat e malësisë. Ky është burri i madh tjetër. Po. Ky është më i vogli, si keni shtruar kështu me radhë, ë? Po, me radhë. Ë? E, këta kena qita, kena më të voglën këtë. Edhe kjo është më e po, vogla. Edhe më e vogla, rrimë këtu bashkë. Po çifteli apo kitarë tani? Se Aja tip nga forma janë buzuk. Buzuk. Kam prunë nga Greqia. Ju keni pas punuar në Greqi? Po. Po tani Besim ça ça pune merreni këtu? Na punojmë punojmë tokat, i mjellim edhe unë vetë punoj kovaç, saldatar kovaç. Kovaç? Po. Këtu në fshat, do po, ka një kovaç. Po. po. Hajde gëzuar. E po gëzuar, mirë se u gjetëm, mirë se u gjetëm i dashur. Gëzuar. Mirë se u gjetëm. Gëzuar dhe ju, jeni gjithë në shkollë, ë? Të paktën ju të dy besoj. Te, po. Të tre në shkollë. Të tre në shkollë. Kjo, jo, kjo, jo. E po ç'kemi ne nga Tirana mirë? Po ne mirë nga TVSH-ja mirë. Mirë, ha? Po mirë, bashkëshortja ju ndihmon me diçka, me çfarë ndihmon bashkëshortja? E, bashkëshortja punon veç tokat, merret me kopshtet. Unë merrem me hekrat edhe. Pash në hyrje kishit misra e këto. Misër, grosh. Punojmë, jetojmë. Nuk kanë njerëzit. Sa fitime për shembull mund të nxjerrësh nga Kovaçan? Pa, punojmë sa me jetu, me hajt copë bukë. Nuk ka një fitim të madh. Këtu në këtë lagje, si quhet Kryemadh, uh mhm. -huh. shpia më e vjetër kjo është. Si quhet kulla Asman Davdiu. Ka 500 vjet sa kjo shpi. Si 500 vjet? Po, ka 500 vjet sa kjo shpi. Po ky është beton. E, beton e kam rregullu pak vet. Kjo a mur guri, është shtëpi. Mur guri. Po, është shtëpi dykatëshe. Ta e ka pas gjyshi im. Çka ka qenë gjyshi? Ça ça gjyshi ka qenë? Gjyshi? Ja gjyshi ka qenë kështu rob i mirë. Rob i mirë. Po po pëlqej ja. Ja prit, ja rob i mirë. Gjyshi çka ka qenë? Ka qenë rob i mirë. Ja, ja, ja prit, prit një sekond. Ja ka qenë rob i mirë, po ka qenë burr. Zamani. Burr cup. Ça, si janë burrat cuba? Burrat cuba, të tregoj unë ty si janë. Burr cup për mendimin tim, është ai si rrej në punë vet, punon edhe jeton në punë vet, me e ngacmu ai nuk let. Harroje, ashtu e kam pas gjyshin. Ça mbani mend nga gjyshi? A, ka gjyshi unë s'maj mend gja. Jeni cup si ai? Cup, cup si ai jeni? Ja, ja, s'ka më të burra mu. A the që di t'i biesh buzukut? Do të bie çik. Po? Ço me reles. Hajde, shko ço me reles. Vrap, vrap. Ça na marrësh, këngë shqiptare apo ça na marrësh tani? Kam gëzimet një vetëm një rast. Mira, luaj, luaj. Mirë, si të dush. Edhe besim, po. Vetëm çunën e keni kështu artist? Jo, i bie edhe unë çik organës. I bie çik organës. Po. Hajde i biem çik organës. Po i bie edhe unë çik. Super, super. Këtë organo ti duhet ta marrësh aty te Kovaçana, dhe sa i vin turist, t'i vësh në atë polanë të madhe. Po. Po, ashtu da. Je mrekullueshëm. Ky është vendi juaj, jo? Po, kjo është Kavaçanja. Ku punoj? Besimi më duket shumë e vjetër, shumë kështu e zezë. Ë, kështu e bën qymyri, se punoj me qymyr. Në zjarr, po, edhe këtu me ata punoj. Ja tani të filloj ta ndezim, edhe të filloj punoj, bëj spata, bëj çmos. Kështu pastaj ke e ke dhe E ke me piktura shikoj. Po, edhe piktura. Ato po, pikturat aty, po, kush i ka po, bërë? Ky çuni i vogël. Bravo, po. bravo, bravo, bravo. Elezi, a? Elezi, po. Po. Qenka i gjithashëm, Elezi. Bravo, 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 bravo. Edhe po këtu bëhen gjithë ato sëpatat, ato çfarë dhe komplet kazme, plugu. Po edhe plugun e bëjmë hekra e të gjitha i bëjmë. Marrim balesë edhe fusim zemë e punojmë me mhm. çekiç, edhe e bëjmë sëpatë, e bëjmë kazme, e bëjmë kall, e bëjmë çfarë të duam. Po. Sa sa do ai hekuri që të rrije, do me gjithë procesi, sa sa zgjat pak a shumë, të të bësh një sëpatë, kjo, kjo, kjo sëpatë, kjo sëpatë, kjo sëpatë që ke këtu. Po, kam marrë një balestër, mhm. edhe kam... Balestër makina, po, po balestër makina, e mhm. kam, e kam shtyp, më zem, e kam rregullu, tash do ta pref, e kam bërë gati për prefje. Mhm. E kam bërë sëpatë, e kam bërë tonin. Po këto format që kush e jep? Unë jap. E po ti po, format? Jap me këtë, me me çekiçin to. Nga e keni marrë këtë si, si profesion? Ka e kena marrë, kur isha i vogël në Krujë, shkojsha e po, tu shiku një kovaç. Në Krujë? Po, kam qenë i vogël si puna këtita. Si Elezi. Si Elezi edhe shkojshem aty, hyshem brenda, i merrshem gjanat, më thojte hik, dil jashtë, e këne e ne, edhe unë kisha qef me e pa, e kam pa shkollë, e kam marrë vetë zanatin. Besimi ju jeni vetëm këtu në këtë zonë? Nuk ka askush në këtë Qafë Shtamë? Asnjë s'ka këtu në Qafë Shtamë, Kovaçanë, veç unë jam. Unë vi nga larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më vron? Dora dhe. Besimi, po më falni, po nga veshi që keni mirë. Se po dëgjoj kështu shumë, bau, bau. I kam, i kam vesh pips, jam i ri, 35 vjeç jam. Mashallah. Pips i kam, pips. Hajde, kam vash Tirane, hajde. Që ngelni keq pa punë? Që se ngel keq pa punë? Po, mund të vini këtu. Vetëm unë apo i do dhe këta të dy? Po, ti duke me e përdor këtë zanatin tim. Edhe unë kam një sugjerim. Bëj një oxhak saj. Kjo është e, e vjetër, të bëjmë një të re. Të bëjmë një të re, po, po. duhet martohem këtu. Martu? Po mirë? Të mos martohesh? Edhe unë du më vërtu, pra du më martu gra. Si ishte kjo më? Du më martu edhe unë. Po si? Ja, atë çupën e kemi kështu beqare. Ja. Po beqare. A, a më mu? Propozim në direkt. E, kovaçja. E po, e meriton, qefli. Faleminderit. Mbarë paç, me të mira, e kalofshi mirë. E suksese dhe për çuna dhe për gjithë. Faleminderit. Hajde me të mira, kalofshi mirë. O, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Hajde mirë se u gjeta. A mbani, a jeni fort? Hajde u plak. Sa keni zotëria juaj? Sa vite? 59. 59, po jeni i ri mër? Ja, s'ka të ri mo. Ne vim nga televizioni shqiptar, nga emisioni Çfarë më ofron. Vim të testojmë mikpritjen, të gjejmë tek e fundit një mik të ri. Ashtu siç u gjetëm dhe ju në mes të rrugës. Si jeni ju mikpritës? Po, re. Atëre, kush është atje zonja? Po. Zonja e shtëpisë. Jo, Hajde jo. pra na prezanto. Kjo është nusja vllajt. Nusja e vllajt. Mm. Hajde na prezanto të paktën. Hajde. Mirë se u gjetëm. Mirë. Mirë mbroma nga ju. Mirë mbroma. Ça kishit aty? Veca. Ça janë veca? Ha. Ça janë vecat? Jo. Ça janë vecat? Vez. Vez. Veca, veca. Jo, jo, kastraveza. Kastraveza, shkurtimi. Veca, kastraveza. Po po gjyë. Ça po bëni tu një? Ju pash ju kishit dalë në krye këtu? Deshëm me ik për shpi, sipër. Sa është ora? 8 e gjys. 8 e gjys. Është bën është bërë tepër vonë. Ne normalisht duhet të flem diku. Të paktën ne të tre duhet të flem diku. Jam me qera unë, më kam hik poshtën. Po s'ka problem me qira apo jo, a keni një vend? Sa do të vogël, ato një miner, një gjë. Ne nuk dum saltanete, nuk dum gjëra të mëdha. Po jo, jo saltanete, po. Po pranojmë, po pranojmë, po. Gjetëm një vend duke fjetur. Këtu nga Kroi i Madh. Me Si quhesh zotëri? Me sul. Me sulën. E, se mbaj, ua! Prit, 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 prit. A, të mbaj, prit, prit, e ndihmoj që të. Pa, jo, se ndihmon, e ndihmon. Eci. Si kështë të vecat, ë? Do të vij një natë, të trokas te ti, të kërkoj të fle, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më ofron. Unë vi nga larg, dua të të njoh, më trego më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Çfarë më ofron? Do të vi një natë të trokas te ti Të kërkoj të fle A një gotë të pim Pak shoqëri A më ofron?